A keni menduar ndonjëherë pse shtuna e madhe, e njohur edhe si vigjilja e Pashkëve, është një pjesë integrale e javës së madhe? Ndërsa udhtojmë nëpër kohë, zbulojmë rënjë të thella të këtyre traditave të shenjta, të mbështjella me shtresa feje, shpresë dhe dashurie hyjnore. E shtuna e madhe e shenjtë dhe vigjilja e Pashkës nuk janë vetëm data në kalendar. Ato janë ngjarje të thella shpirtërore që jehojnë me rezonancën e historisë shpëtimit. Ato janë si një pasqyrë për jetën tonë, duke na sfiduar që të reflektojmë, që të kërkojmë dhe që të rritemi. Qëndroni me ne ndërsa thellohemi në rëndësinë e këtyre ngjarjeve të shenjta. E shtuna e madhe, një ditë heshtjeje dhe pritjeje, është pjesë jetike e traditshit Pashkëve. Ndërsa gërmojmë më thellë në kuptimin e së shtunës së madhe të shenjtë, është rëndësishme të theksohet se kjo ditë mban një pozicion unik në kalendarin e krishterë. E vendosur mes së premtës së madhe, ditës së kryqëzimit të Jezu Krishtit, dhe së dielës së Pashkës, ditës së ringjalljes së tij, e shtuna e madhe simbolizon një kohë reflektimi dhe pritjeje. Në tregimin biblik, kjo është dita kur Jezu Krishti ushtri në varrë pas vdekjes së tij në kryq. Është një ditë qetësie dhe meditimi, një pauzë në histori, një kohë ku ndjekësit ftohen të reflektojnë mbi jetën dhe mësimet e Jezu Krishtit, si dhe mbi sakrificën e madhe që ai bëri. E shtuna e madhe përfaqëson gjithashtu një periudhë simbolike të varrit, një moment pritjeje për para festës së gëzueshme të ringjalljes. Ashtu si Krishti ushtri në varrë, po ashtu edhe ndjekësit e tij përjetojnë një varrim shpirtëror, një periudhë pritjeje me besim dhe me shpresë për mrekullinë e ringjalljes. Kjo është një ditë pritjeje, një ditë shpresë. Është një kohë për të reflektuar mbi temat e besimit, të shëlbimit dhe të fuqisë transformuese të dashurisë së hyjit. Në kuadër të traditshit të Pashkëve, festës traditore që shënon fundin e kreshmëve dhe fillimin e Pashkës, e shtuna e madhe shërben si një urë lidhëse. Ajo lidh pikëllimin e spremtës madhe me gëzimin e së dielës Pashkës. Është një ditë që përmbledh tensionin mes pikëllimit dhe shpresës, mes vdekjes dhe jetës, mes errësirës dhe dritës. Kjo ditë thekson gjithashtu rëndësinë e komunitetit, të bashkësisë dhe të besimit të përbashkët. Ndërsa ndjekësit qëndrojnë në pritje, ata e bëjnë këtë së bashku, duke përforcuar lidhjet e komunitetit si dhe besimin e përbashkët. Është një ditë që fton për të reflektuar jo vetëm mbi besimin individual, por edhe mbi komunitetin, mbi bashkësinë më të gjerë të krishterë, si dhe mbi udhëtimin kolektiv drejt ringjalljes. E shtuna e madhe pra është më shumë se sa thjesht një ditë pritjeje. Është një ditë që mishron parimet thelbësore të krishterimit të tilla si fenë, shpresën, dashurinë dhe komunitetin, bashkësinë. Ajo shërben si një përkujtues prekës i periudhës së pritjes dhe i shpresës për para festës së gëzueshme të ringjalljes.
Ndërsa muzgu bie të shtunën e madhe, fillon vigjilja e Pashkës, duke shënuar kështu një zhvendosje nga errësira për në dritë, nga vdekja për në jetë. Kjo natë e shenjtë shpesh quhet nëna e të gjitha vigjiljeve, një dëshmi e rëndësisë së saj të madhe në kalendarin e krishterë. Me të përenduar dielli, ndezja e qiririt të Pashkës shërben si një fener shpresë që simbolizon dritën e Krishtit. Kjo flak e vetmuar që depërton në heshtje në errësirë është një kujtim preks i ringjalljes, pra i fitores së Krishtit mbi vdekjen. Pas ndezjes së qiririt të Pashkës, këndohet Ekzultet, lajmi i gëzueshëm i Pashkës, një himn i lasht nga zëllimi. Tonët e ti melodioze jehojnë në për natën e qetë, duke rrëfyer historinë shpëtimtare të njerëzimit. Nga rënja në kopshtin e Edenit, e deri në ringjalljen triumfuese të Jezu Krishtit, Ekzulteti, lajmi i gëzueshëm i Pashkës, gërsheton një tregim, shpengimi dhe dashurie hynore. Udhimi liturgjik vazhdon me shërbesën e fjalës. Shpallën një seri leximesh nga beslidhja e vjetër dhe e re, ku secila prej tyre shpalos një shtresë tjetër të marrëdhënies së beslidhjes së hyjit me njerëzimin. Leximet arrin kulmin në tregimin ungjillor të ngjalljes, guri i themelit të fesë së krishterë. Vigjilja e Pashkës zë gjithashtu një vend të veçantë për sakramentet e fillimit të jetës së krishterë, siç janë pagëzimi, krezmimi dhe Eukaristia, kungimi. Për ata që hynë në kishë, kjo natë përfaqëson një rilindje shpirtërore nëpërmjet pagëzimit, një fuqizim të besimit nëpërmjet krezmimit dhe shijimin e parë të trupit dhe të gjakut Krishtit në meshën e shenjtë në Eukaristi, kungim. Këto sakramente nuk janë thjesht rituale, ato janë takime transformuese me hynoren, duke shënuar një udhtim nga errësira shpirtërore për në dritën e lavdishme të besimit fetar. Në heshtjen e qetë të vigjiljes Pashkës, jemi të ftuar të reflektojmë mbi këto mistere të thella, sepse ato na kujtojnë dashurinë e pandërprerë të hyjit, si dhe premtimin për një jetë të re nëpërmjet ringjalljes së Krishtit. Përmes vigjiljes së Pashkës, kremtojmë kalimin nga errësira për në dritë, nga vdekja për në jetën e re në Krishtin. Pra, pse e shtuna e madhe dhe vigjilja e Pashkës kanë rëndësi në jetën tonë sot? E po, këto ceremoni reflektojnë si një pasqyrë disa nga aspektet më të rëndësishme të përvojës njerëzore. Ato janë një dëshmi e fuqisë transformimit dhe ripërtritjes, si dhe naftojnë që të reflektojmë mbi aftësinë tonë për ndryshim. Merreni parasysh temën e pritjes që përshkon të shtunën e madhe. Në një botë që vlerëson kënaqësinë e shpejtë, kjo ditë qetësie dhe pritjeje na sfidon që të kultivojmë durimin, që të shikojmë pasiguritë tona dhe që të besojmë në premtimin e asaj që ka për të ardhur. Pastaj është vigjilja e Pashkës, e cilësuar shpesh si nata e netve. Kjo ngjarje është një fest e dritës që triumfon mbi errësirën, një simbol i shpresës që na prek thellë, veçanërisht në kohë të vështira. Na kujton se edhe në orët më të errëta të jetës, na pret një agim i ri,
Dhe të mos harrojmë mesazhin e thellë të ripërtritjes. Ashtu si Jezu Krishti u ngjall, edhe ne mund të ringrihemi nga betejat tona personale më të fortë dhe më të qëndrueshëm. Vigjilia e Pashkës me temat e saj të pagëzimit dhe të krezmimit na fton që të marrim pjesë në këtë proces rilindjeje. Ta braktisim identitetin ton të vjetër dhe të përqafojmë një fillim të ri. Së fundi, këto ngjarje flasin edhe për fuqinë e komunitetit, pra të bashkësisë. Ato na kujtojnë se nuk jemi të vetëm në udhtimin ton, se jemi pjesë e një historie më të madhe që lidhet me veti, nga besimi dhe përvojat e përbashkëta. Ndërsa reflektojmë për të shtunën e madhe të shenjtë dhe për vigjilin e Pashkës, na kujtohet fuqia transformuese e shpresës dhe e ripërtritjes. Në heshtjen e së shtunës madhe dhe në vigjilin e natës e Pashkës, gjejmë një mesazh të thellë shpresë. Kjo shpresë nuk është thjesht një emocion kalimtar, por një e vërtet e thellë që përshkon jetën tonë, duke na e kujtuar dashurinë e Zotit si dhe premtimin e madh, jetën në Krishtin. Dërsa udhtojmë në për errësirën e së shtunës madhe dhe të pritjes së vigjiljes së Pashkës, na kujtohet bukuria e besimit, si dhe fuqia transformuese e dashurisë së Zotit. Janë këto momente reflektimi të qeta, kur mund të vlerësojmë vërtet thellësinë dhe gjerësinë e besimit ton fetar, rëndësinë e pagëzimit ton, si dhe lidhjet e përbashkët që ndajmë përmes Eukaristisë, kungimit meshës së shenjtë. Prandaj, ndërsa po e përfundojmë këtë eksplorim të së shtunës së madhe dhe të vigjilës së Pashkës, ju ftoj t'i bartni këto mesazhe në jetën tuaj të përditshme. Reflektoni mbi to, meditojini në zemrën tuaj, e shikoni se si jehojnë dhe harmonizohen me përvojat tuaja. Me kënaqësi do t'i dëgjonim gjithashtu edhe mendimet e reflektimet tuaja. Mos ngurroni t'i ndani përvojat tuaja me ne. Mos harroni se ne të gjithë jemi pjesë e këtij udhtimi të bukur besimi dhe secila prej historive tona e shton pasurinë e përvojës sonë kolektive. Mbani mend se në pritje dhe në errësirë ekziston gjithmonë premtimi i ringjalljes dhe i dritës. Faleminderit që ishit pjesë e meditimit të sotëm. I juaj Dom Shtjefën Dodës, drejtor programi në Radio Marinë e Kosovës.